Mirë se erdhët në program, mirë se erdhët një herë në ABC-n e mëngjesit, vazhdojmë që ndrojmë së bashku me Miklovan Zeqën, me shef Miklovan Zeqën, i cili përgatuan për ne sot dy receta, jo, tre. Do më thonë, dy ishin, po një nëzori ekstra, Miklovan, si shef shqimatar që është. Atere, peshku e kemi gati hoqa, të fitojmë pak ko. Një ndër peshqit. Po, atere. Një ndër peshqit kemi këtu. Marë pak fare. Gjallë. Eqim të gjithë në bërcilokën. Po, kjo është për të parën, apo për të tani? Të vazhdojmë me risotën. Vazhdojmë me tjetërën, në? Vazhdojmë me risotën. E po mirë pra, një sekundë, të japë pak grafikën. Më jepë një pak grafikën e risotës me carpaccio, që do kombinohet. Ja, dhe orizë. Një racion të bëjmë. A, qaq. Vetëm për mua, mo që këti. Okej. Vetëm unë. Ja, dhe pak për mua. Ja, një racion e gjysën. Një racion e haun, gjysën e hanë të tjerë. Më jep një grafikën. Ja, të kështë risotë me carpaccio, kargaleci, propozimi dytë për sot nga Miklovan Zeqo, me 300 gram oriz, me 100 gram kargaleca vjol, pra që janë kargaleca pak më të mëdhenjë, ne keni parasysh vete, do i shikoni se kemi edhe këtu në studio. Ndërko, e bukura dhe e veçanta e kësaj recete është pestoja, dhe pestoja do bëhet këtu, pra mos blini pesto, tani, nëse të shironim, da blini, se s'kjo them gjë, po, është aqë i thejsh për të bërë, sa keni për të pare, për të realizuar peston e freskët, do i duhet 50 gram gjallë, do i duhet 100 gram grana, 20 gram fara bishe, vaj ulliri, pak akull, kryp dhe piper. Tani, akulli është opcionale, se do më thoni pasaj Elban nuk e kishe, e po është vapë, të do nga shkri. Oke. Është opcionale, vetëm për të ruajtur ngjyrën, por nuk ka problem. Atëherë, po lë pak të nxehet orizi. Okej. Edhe do ta shkoj direkt te orizit. Ë? I riun. Çfarë ke nevojë? Okej. Do hedhësh broto. Sa të nxehet pak. Okej. Sa të nxehet pak. Atëherë, un po pres pak ullin kubik. Që do t'i vendosim sipër peshkut që bëm në avull. Peshku të avullit. Tani po merremi me peshkun e avullit. Po. Kam hall që mos të konfunduohet publiku. Jo, më se do shikojmë pjatat e përfunduara pas. Po më mirë, ai diskutohet. Atëre. Mjafton kjo salca. Këtë ullirin e vendosim aty tek vendi. Okej. Okay. Atëre. Shpejt e shpejt, ë? Marrim pataten që bëre ti. Po, e marrim purën time të patates. Okej. Okay. E vendosim në këtë mënyrë, marrim rrethin e kuzhinës. Si është orizi? Do pak. Edhe pak. Edhe pak. Më thuaj. Pureja e patates është bërë super thjesht. Super. Se mos mendoni që kam dhe një komplikim. Nuk quhet pure patate, se pasaj do na kritikojnë, do thonë si ke gjallë, si ke grana, patate të shtypur. Patate shtypur. Thjesht. E mirë, më fal, ha. Patate shtypur. Patate zgjerë dhe shtypur, e marinuar me pak kripë, piper, vaj ulliri. Kaq. E vendosim te rrethi. Okej. Po e lë këtu. Lë aty, s'ka problem. Tani. Marrim peshku që bëm në avull. Marrim shpatull, ne po e kemi. A ke shpatull, okay? Okej. Mendova ato të jepja një shpatull pak më të vogël. Jo, mos se s'ka gjë. Okej. Tani. Se mund të ndihet orizi. Okej. Pronto. Uli pak. Ja, uli pak unë temperaturë. Ëh? Okej. Okej. Tani, ta marr këtë peshkun? Ta marrim peshkun. Okej. E punoj. Sa i mirë. E vendosim. Iku kjo? Vendos atje. Oh. Me kujdes. Okej. Okay. Atëherë. Heqim rrethin. Heqim rrethin e kuzhinës. Çfarë ke nevojë? Lukë. Një lukë të pastër për patë. Të vogël, të vogël. Të vogël fare. Të vogël, se edhe unë i vogël jam. Edhe e vendosim pak në këtë mënyrë salcën që t'i japim freski. Ulli, domatet, vendosim edhe i gjethe borziloku. O, sa e mirë. Ta gjejmë pak të vogël. Po. Se pasaj do thonë ke vendosu pëjmën e vitit të ri. Po s'ka gjë. Të lumë shinduar. Ta pastrojmë pak? Pjatën, si thua? Ti e di. Se mo... Ti e shefi, sot, si është ajo, sot të jam dorëzuar. Oke. Okay. Ti shtoj pak langun... Në... Po, po. Oke. Okay. Rizotos. Bosi, ti ishte pjatë e parë. Është i madhë. Është i madhë, Miklovan Zeqën. Si të duket? Super, super, super. Se unë po emocionojnë vetë duke e parë. Jo, shumë e bukur, të lumë shinduar. Qikojeni. Atëherë, mos thjesht se kaqë.
nuk mund të realizonit një recetë. Tani kjo është receta ime dhe jotja sepse un kam vënë gishtin aty, kështu që kontributi im po ajo është më e bukur aty. Pikërisht, pra kontributi im është shumë thelbësor në këtë recetë, kur mblodhi peshkun bura gishtin edhe mblodhi peshkun rreth gishtit tim. Vetëm kaq. Hë. Servirin e pjatën e dytë. Po, edhe fokusohemi çik te risotto. Sigurt, shef. Nxire. Menjëherë shef. Tani shef. Okej. Më bëri sporë shef. Atë. Porteroni. Kjo është një pjatë shumë e thjeshtë, ëh. Shumë një që është e thjeshtë. Kujdes, kujdes, është shumë e thjeshtë. Ska gjë se na janë bërë duart si masha. Çfarë ke nevojë tani? Piru, spatul, më mirë me lugë, me lugë. Ska gjë. Lugë, si do të thotë? Se dua të marr atë lëngu që ka lëshuar vet, pak domati, pak borziloku, xhinxheri, kungulli. Kjo është receta tjetër. Kjo është shumë e thjeshtë. Super e thjeshtë, po shumë e thjeshtë. Po mirë. Ti vendos edhe pak fare lëngu që ta kem pak. Okay. Risotën, ja, kjo është shefi që punon në 6 receta njëkohësisht, çfarë ke nevojë? Ma jep pak këtë se. Patrën. Jo, jo. Kë. Të thash, po bëja si i fort, po prapë. Po jo, nuk smundem. Me nxehtësi nuk bëhet. Ja, dhe një. Okej. Okay. Ta servirim në pjatë kaq thellë, ëh, sepse të shkon mendja ta servirish në një pjatë pak më të, ëh? Këtë mund ta servish edhe tek pjata e gjatë, po dua që të jetë edhe lëngu ta vendos të jetë pak a shumë të serviret si sup. Ok, si pesh me lëngu. Por të ngjyrim edhe pak bukën. Me çfarë? Me çfarë? Se jo. Se më ke thënë që duhet të ruajm pak kë të jemi pak të pjatat e thjeshta. Jam shumë dakord. Po. Qëllimi, gjithmonë qëllimi i kuzhinës që un bëj domethënë që bëjmë në program është që të jetë sa më e thjeshtë jetë e mundur dhe me pak produkte që edhe ambisat që janë duke na ndjekur mund ta realizojnë në shtëpi. Okay. Pra të mos se sikletosen për gjetur produkte, ndonë se me thënë të drejtën e zgjidhni shumë me Bio Trade Albanian, mjafton t'i thrisni. Edhe gjingjeri është zbutur, do t'a provoj një. Hmm. Do t'a provoj shpak gjingjeri? Jo. Pastaj. Do mund t'a hapa një se pastaj si t'as dot. Ok. Tani, marim lëngu. Aha. Komplet që kanë lëshuar. Jo, s'ka gjë. Këto mënyrë. Pashiko, pashiko. E servira paka shumë Albanë si... Orizi! Okej. Okay. Jeta të orizi. Jeta të pak, po? I... Paka shumë si qfarë, po më thoje, kujtës? Si forum supe. Shumë mirë. Atere. Marim dhe këtu një gjethë e borziloku, të freskët, të japim prak freski pjatës. Këtu mund të vendosim shumë mirë dhe ullinja. Dhe kjo? Ti e di, e gjithë surpriza sot. Okej. Okay. Atere. Mund të hedhim pak bukë të thekur kubike. Dhe pas të dhe pak pjatën. Okej. Okay. Dhe kështu kemi përfunduar recetën e dytë. Dhe recetën e dytë e përfunduar. Oke, okay. Wow. Pas të pak pjatën. Ndërkohë që risotto po bëhet. E shikon? Super, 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 super. E se kam... ka di... Jo, ka... për mos me largo se duat ju bëj një plan kështu nga kamera sipër. Oke. Okay. Ja një sekund ta reguloj unë. Atere. Ja, wala, ja të kjanë të dyja recetat me tesh. Levreku, një levrek është tu, ha? Po, një levrek. Që ta keni parasysh që është përdorur një levrek dhe nuk është hedhur asgjë. Dhe njëra prej filetëve është gatuar në këtë lloj forme, në furrë, me lëngun e vet, me këto pomodorini, me borzilok, me sigurisht edhe me kungullin, ndërkohë edhe me çepujkat, me çep. Mund ta bëni edhe me çep, po, çepujkat i përdorim ne me çe kishim, mund ta bëni lehtësisht me çep. Dhe është përdorur me lëng, dhe është shumë shumë e mirë. Më besoni që dhejtë shumë, shumë, shumë e mirë. Ndërkohë, tjetra, fileto tjetër, është realizuar kështu. Me një patate të shtypur poshtë, si bazament, pastaj domate, ullinj, borzilok, baj ulliri, krip, piper, i prerë në julienne i gjithë peshku, me një karkalec në mesë, ja të kështë se duket kakalet si për momentin, ja të kështë, voilà. Super e thjeshtë, super e shishme dhe mbi të gjitha super e bukur. Dhe e bëni në shtëpi aq let dhe aq kollaj, sa unë nuk dua të të gjoj që hëma Alban tani se kush e bëna ato është gjithë e komplikuar fare, e patë. Të mund të apëj dhe unë, e kur e bëj unë, e bëni dhe ju, kjo është pak për e sigur. Ndërkohë hedhim sytë tani, tek receta tjetër. Tek receta tjetër, tani. Hmm.
thua. Do bësh një punë ti tani. Çfarë punë do bësh? Atë marr sik borziloku. O do marr blenderin. Ja prit tani. Ha, la, okay, largojmë. Ja, okay. Hiqi këto bishtat. Hiqi këto bishtat. Okay. Shikoj mikrofon, po më trajton shumë keq sot. Jo, mos e unë këtu fort. Atë, se unë do bëj pak karpaccio e karkalecit. A, okej, tani karpaccio e karkalecit, me thonë të drejtën, është pak specifike, duhet të ndjekim të shojmë se si të bëhet. Atër. Do e përzijesh me rizotën? Jo, do të mbaj të gjallë atë karkalecit. Okej. Se duhet të losë me të ngrohtë dhe ftohtë. Dhe të ftohtën, shumë mirë. Okej. Pra kjo është, receta e dytë është një recetë e cila mund të quhet një recetë krudoje, apo jo? Krudo nuk mund të quhet se karpaccio do servirat krudo, po me nxehtësinë e risotos si do lëshoj, do prapse prapse vetë krudo, e kupton? Domethënë do gatuhet disi. Mirë. Të gjithë borzilokun ta hedhën aty? Po po hidhe se s'kam frikë se do na dali. Po ke borzilok prapë, të kujt? Ora bëj shakam. Ha? Jo, jo, mirë, mirë. Ti je di, ti je shefi. Pastroj karkalecin. I vendos kujon. Tani. Pastroni edhe pak këtë? Po pa tjetër. Këtë letrën e kam vendosur që mos të më shkatë si drasa. Dihet, është një praktikë që bëhet kudo. Okej. Mirë, po gatuani me ne? S'po gatuani? Okej. Po pse? Janë kaq të thjeshta. Ti edhe pak lëng? Hidhi edhe pak. Edhe mundohu ti mbash të gjitha kokrat e orizit poshtë që të kenë një zjerje uniforme. Çdo më thon poshtë, a? Po tuaj. Të gjitha kokrat e orizit. Se pastaj do ndjejmë njëra ka zjerë, tjetra s'ka zjerë. Im. Ë? Apo s'ka gjë tua? Ka gjë, apo ka gjë. Atëre. Do ta pres karkalecin në këtë mënyrë. Okej. I heqim këto pjesët. Ja të kemi. Risotto, ka bëju në peston. Sa të heq, sa të heq këtë karpaçon direkt. Okej. Okay. Çfarë fjatë do ta servirësh? Apo po nxitojmë ashtu si duhet on. Do ta shikojmë. Pritej vjen koha thuaj. Do ta mendojmë. Okej, okay, ti. Jet pak vajulliri? Vajulliri atë ke kemi. Okej. Okay. Hiq atë tapën, është gjithë kështu si kleçma ajo tapa, nuk e di pse. Po. Dhe jetë është pak kripë dhe piper, të laj pak duart se... Në vëmë! Në jam bërë duart pisë. Vëre që tek erëz atje tek baza mikrovan. Po, po. Kripë, piper, vaj ulliri, aqë. Nuk do të ngatrosh shumë, nuk do t'i jo, ngacmosh shumë. Tani. Në këtë mënyrë, të shkoj. Që mos të ngjisi, e, karpaccio. Ti jap pak formën e duhur. Tani. Tani? Tani. Po? Rrethin e kuzhinës. Do këtë? Po. Do t'i rrahësh? Okej, okay. E, në këtë mënyrë. Mund të shkoj mendja ta bësh këtë. Okej. Okay. Keni gjësë? Po. Ha? Po, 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 ja kusht. Ja kusht. Okej, okay, perfekte. Po pse po e pret? Të kem sa më lehtësit për ta vendosur në pjatë. Okej. Okay. Se zdoa të kem të më pëngorin. Okej. Okay. Ta argjova pak letër furë. Pa gjëfarë. Absolut. Kemi me bollët. Kemi, ja? Kemi sa të duhet. Okej. Dhe... Që? Këtë mënyrë, do të vendosit si për risotos. E kemi gati karpaccio. Kemi gati atë, ha? Ta vendos tu? Po, vendos ku të duash. Ti, ti. Po, lërë këtu, ja. Lërë aty. Tani, të merën pak me përzilokun unë. Tani, risotën e ke? Hidh pak vaj. Vaj. Hidh, kur tua pak sa. Okej. Kaq. Mjafton. Tjetër. Tani. Farët. I hodha. I hodha. Nuk i ashuja, nuk i kalova në tigan,
Do, okay, s'ka gjë. Dua ti mbaj natyrale. Do creepy per gjë? Jo, jo, do ta mbaj thjesht. Prap? Se nuk dua të nxjet fare. Në qofë se ne kishim aku, po ti s'ke aku? Jo, nuk kam. Ok. Do t'kish aku. Edhe do t'a mbaj. Po pëse që... Akulli do me thënë, ka që rëndësishëm është? Akulli po. Realisht? Ngjyrë, në? Po. Më mirë se... Poja prisha orizin, pasaj më therë. U që... Tani. Okej. E bat. Atëherë për gjithë ata që duan ta bëjnë shtypeston, po po li aty. Ta heqim edhe nga priza se nga priza se helbete nuk i dihet. Na ngrihen flokët për pjetë pastaj. Jo, të ngritur ai. Je në rregull. Dhe nuk e kanë efektin e elektricitetit. Po thoja për punën e pestos. Pestoja sigurisht që mund të blihet e gatshme nëse dëshironi, por unë ju e dini gjithmonë që jam përparimtar. Kjo është i fjalë pak e vjetër, po unë e përdor her pas here. E bërje si gjërave vetë në shtëpi. Tani, edhe sa minuta na duhen? Më fal se të ndërprerva. 3 minuta, 4 minuta, maksimumi? Okay. 3 minuta. Do presim sa ta do ta mbaj pak të thatë. Okej. Okay. Orizin, për arsye se ne do t'i hedhim pesto e brazilokut dhe pesto e brazilokut do të na i zbusi prap. Okej, okay, në rregull. Duhet ta mbajmë pak mirë. Po për të shpjeguar pak peston, thjesht e kemi përdorur pra vaj ulliri, domethënë brazilok, vaj ulliri dhe farat e pishës, kaq. Mund, nëse dëshironi, pra se ka dhe alternativa tjera, mund të shtohet kripa, mund të shtohet piperi, mund të shtohet pak grana, varet nga shijet tuaja, por ne kemi mbajtur bazikën komplet, bazën. Tani, edhe njëherë në ekran keni risoton me carpaccio karkaleci dhe e kemi realizuar duke përdorur 300 gram oriz dhe duke përdorur 100 gram karkalec vjol, mund të bënë, ne përdorim më pak, por kjo që shikoni në ekran është masa normale për të bërë për 4 veta minimumi. Po. Tërko për peston, 50 gram gjall, 100 gram grana, 20 gram fara pishe, vaj ulliri, pak akull, krip dhe piper. Mikrovani, peston e ndryshon. Jo dhe krip piper këtu? Po, i kam edhur. I ke edhur? Edhe prap. Je i sigur? Po, i kam, jam i sigur. Okej. Okay. Se do më shas, përse se ke bërt mirë, dhe thosh. Nuk i kam edhur? Do pak, do. Do prap, po. Ore, më duke se ti si ke edhur fara. Unë i kam edhur. Ma shtronë. Wow, që po bërit? Ore, i kam edhur. Okej, okay, piper mund t'i kem edhur më pak se ç'duhet, po kripa ma i kam edhur. E kam pruar nga Florenca, se Florenca hedh shumë krip. Okej. Okay. Unë nuk rrit dot pak krip. Ha. Të presim edhe pak fare. Të presim që shkeme të? Sa të heqim, pak këtë. Kë? Ujë që ta vulloj. Ujë, nuk ka problem. Edhe pak fare. Sot të jam dedikuar. Sot, sa po bëm në këtë moment e një orë. Po një orë? Në ekran, po. Ka që shpejt kalojnë? E, këshu është kur jeme miq të mirë dhe kur gatuajmë gjërat të mira. Edhe kur bëmë gatuan, edhe kur bëmë muhabet, edhe kur gatuan tre receta, imagjinoje domethënë. Pa, edhe pak fare. Mos u mërzit, të lutem. Nuk mërzitem fare, pse të mërzitem unë? Unë do ha gjërat mira, sot unë jam i lumtur. Unë do ha risotto me carpaccio, karkaleci dhe me pesto. Ate. Po do ha edhe këtë fileton e mrekullueshme. Tani. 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 Do ta fikësh pak zjarrin? E fikur. Se s'marr vesh nga ky lloj sporti këtu. Ja. Se unë jam shumë me gas. E di, jam unë, jam shumë tatç. Do t'i vendosim në një kapak diçka çka ke që të rrit të shplodet pak orizi. Po kemi nuk kemi shumë kohë për ta lënë. Kemi tamam tamam. Okej. Okay, hajde. Të thash, e kam 26 orën, të paktën në gjysmë duhet ta mbyll. Okej. Okay. Madje është shumë vonë. Hedhim peston. No? Okej. Okay. Peston apo vetëm kaç? Po do ta shikojmë sa ngjyrë do t'i japim. Okej. Okay. Tani hidh pak grana, po. Pak gjallë. Edhe të tjetë është gjithë të granën? Hidhi pak dashuri. Okej, okay, bol. Dashuri të mundohem. Qetësi nuk i hedhë dot. Ja, pun një lukë. Ah, ke. Ja, e piru. Kaq? Okej, okay, hidhi. Kujtë se më të bie. E, ma. Së para punojnë duar. Okej. Okay. Do presim sa të shkri gjalpi. Pa tjetër. T'japim atë kremozitetin. E, mërë mikrovanë, më kështë e marë mali të haja nga duartë të tua. Ore, s'po gjej pirua e gjeta. Ka, ka. Se problemi ishte që zvija do tas në Gjermani, se unë mbyllën kufint. Do pak kryp. Pra po? Po. Ore. Unë marë mu lirin tjetër, plotë okay, për plotë. Jedhim edhe pak fare. Vëzdo? Stet? Hidi, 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 hidi. Okej, okay, mjafton. Ja.
gjalpi granën, ja hodhëm për kremozitetin. Okej. Okay. Okej. Okay? Ja hodha, tash mos të vaja hodha, ja hodha. Hedhim edhe pak fare. Brodo, brodo që të rri. I fike këto të gjitha. I ka fiku të tëra. Mos të harxojmë korin. S'ka gjë. Ëh? Nuk ka problem, se... nuk kemi probleme të tilla. Se un i them nuses fik dritën e banjës, le gjithmonë ndezë, se s'kemi lek me ti paguajtë. I mall, je i mall. Tani, tani. Jemi okay. Shkoj të parë kremoziteti. Ti e di, un i vë në fund lugën ka dhe them pastaj, është mirë apo s'është mirë? E servirim. Kaq, mjafton, a? Kaq, mjafton. Pjesën tjetër ja ulëm tafit. Okej. Tani. Hm. Dhe carpaccioja. Okej. Okay. Do të shtu? Mbaj këtu ti. Ku këtu? Okej. Okay. Mos ma bësh pis pjatën, po prap. Unë po mendoja për këmishën time, në fakt, ti po pjatën, imaginoni, kuptojnë diferencën. Okej. Okay. Jemi okej? Okay? Jemi shumë okej. Okay. Kaq? Gjithë në gjithë të bërzilokur lezeqme, kem frigorifer? I hedhim dhe pak fare, piper sipër. O zot i madh. E di si e bëja në Itali këtë risotto? Si e bëja, jo, prit më të falargo se më duhet këtu. Okej. Si e bëja? Hmm. I vendosja sipër akullore domate. Akullore domate? O? Akullore domate. Po pse s'na the? Ta kërkonim. Apo nuk e gjen dot. Po s'kemi kohë. Jo, s'kemi kohë. Edhe akullore domate. Akullore domate kishte kontrastin. Karkaleci, ngjyra, domatja e kuqe. Wow. Lozni midis të ftohtës, të ngrohtës. Të lushin duart mikrovanzi. Ne bëm sipas mundësive. Jo, jo, jemi mundësitë ishin shumë mira dhe recetat kanë dalë jashtëzakonisht shumë të bukura dhe shumë thjeshta. Mira. Shumë të thjeshta, ky është qëllimi, por mbi të gjitha janë shumë të bukura dhe mund t'i bëni për një fundjavë të këndshme në shtëpitë tuaja, të lumshin duart. Shumë faleminderit. Është, domethënë gjithmonë kënaqësi jam shumë i lumtur që të kisha sot. Realisht, për te shakave, për te gjithçka që ne, domethënë duke qenë se ne njihemi dhe bëjmë shaka më shumë se çdo të njëjtin program, thoni po këta të dy, se nuk më bërtet kaq shumë në jetën reale, më bërtiti sot. Zakonisht nuk e bën, po më ka marr pak nga Gjermania, më duket, se flasë pastaj ka takoj ti pastaj. Dhe ja tek janë të tre receta, të cilat do të gjeni në YouTube, nëse i keni humbur. Në kanalin tonë zyrtar në YouTube do gjeni tre recetat e sotme nga Mikrovan Zeqo. Edhe unë të uroj shumë suksese. Nishje. Publicitet, rikthehemi pas pak.